Mirë, do të shkojmë në Elbasan në një komunikim të drejtë për drejtë. Kam kolegun Julian Kasapi, I cili ka ndjekur prej orësh tashmë në vendin e ngjarjes dhe nëpërmjet burimeve të tij sigurisht me autoritetet dhe në vëzhgim të plot të vendngjarjes aty. Jul, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë, është raportuar gjatë gjithë ditës për ngjarjen që ka marrë vëmendjen e të gjithë medias dhe të gjithë qytetarëve, besoj që prej paraditës sotme. Nëse mund ta nisim bisedën tonë duke ndarë, Jul, nëse ky informacion ekziston të plagosurit që janë të konfirmuar, si ndahen në palë, pra cilës palë I përkasin ata? Atëherë, Arlind, nëse do të fillojmë me të plagosurit, mund të them se Emilian Prenga është simpatizant I Partisë Socialiste, Pavlo Vuksani është një I plagosur, ish efektiv I policisë I cili është liruar nga detyra, Eltion Bodinaku, 32 vjeçari, është dhëndri, pra I Pierin Gjuvanit, I cili mbeti I vrarë, më pas kemi dhe Gjensila Sotën, 27 vjeçare, në efektivin e policisë, e cila mbeti I plagosur në këmbë, fatmirësisht, jashtë rrezikut për jetën dhe që po kurohet në spitalin rajonal të qytetit Elbasanit. Sa I përket ngjarjes, tashmë policia pasi ka bërë hetimin e, ose të paktën qyrjen e automjetit në cilën u nxorën disa dokumentat Partisë Demokratike, duke bërë nën kuptohet se aty në ato automjet pra në makinën tip Benz autovetur, lëviste edhe ish efektivi special Verenea, por edhe Pavlo Vuksani, pra 50 vjeçari I cili ka mbetur I plagosur, çka nën kupton se kemi të bëjmë me një përplasje me armë. Gjithsesi, për gjithë ngjarjen, tashmë është mësuar dhe dinamika. Në këto momente faktikisht po bëhet edhe një mbledhje në drejtorinë e policisë së Elbasanit mes drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu, por dhe gjithë drejtuesve të policisë së Elbasanit si dhe ish drejtorit të policisë kriminale Tonin Vocaj. Sa I përket ngjarjes, ka pasur një komunikim me sallën operative të policisë së Elbasanit, ka pasur një njoftim nga ana e simpatizantëve të Partisë Demokratike pak para ngjarjes se në një automjet, bëi fjalë për automjetin pra tip Forestrat, I cila lëviste dhe përdorte pra karta identiteti me qëllim për shitblerje votës. Mësohet se një pjesë e mirë simpatizantëve të Partisë Demokratike së bashku dhe me sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike Zotin Gazben Bardi kanë pritur mbërritjen e policisë dhe më njëherë sapo policia ka mbërritur janë vënë pas saj, por në këto momente janë gjendur përballë plumbave të cilat vinin pra nga automjeti I dyshuar në cilin lëviznin pra Emilian Prenga, por dhe ish efektivi I specialve të Reneas. Paktën ky është versioni I cili pretendohet nga zyrtar ose simpatizant ose dhe dëshmitarë cilat janë shoqëruar në polici. Ajo që ende nuk kemi mësuar është sepse policia ka sekuestruar të paktën dhe tre furgon, sapo është bërë e mundur lëvizja e tyre, ishin tre furgon të Partisë Demokratike, tashmë e gjithë vendngjarja është e zbrazur, por me njëherë pasi janë gjendur pas këtyre plumbave, të paktën si pas pretendimeve tyre, ka ndodhur dhe përplasja me armë, aty ku ish efektivi specialve të Reneas ka dal nga automjeti dhe ka qëlluar në drejtim të Pierin të personit I cili pra Pierin Gjuvani I cili mbeti I vrarë, por dhe ka lënë të plagosur Emilian Prengën. Gjithsesi, ende nuk kemi një njoftim zyrtar për personin tjetër I cili është shpallur në kërkim, bëhet fjalë për Kelmen Xhaferin. Deri në këto momente kemi dhëna se ky person është në kërkim policor për të mësuar më shumë se çfarë ka ndodhur. Nuk e di ende nëse ka marrë pjesë, por deri në këto momente kemi një kërkim policor për këtë person. Të paktën kjo është dinamika e ngjarjes, ende nuk është mësuar roli I tre furgonve me logo të Partisë Demokratike të cilat ndodheshin në vendngjarje. Është e sigurt të paktën nga burime policore se ka pasur ndjekje me armë e cila ka përfunduar më pas disa metra pra aty ku kemi qenë gjatë gjithë pasdites së sotme me vrasjen e Pierin Gjuvanit dhe plagosjen e katër personave të tjerë. Jul, ka pretendime politike të cilat bien ndesh me atë se çfarë policia ka nxjerr deri më tani dhe nëse po ku qëndrojnë diferencimet dhe ndryshimet? Për dinamikën e ngjarjes. Diferencimet nuk mund të flas
Duke marrë për bazë dhe deklarimet e autorit të dyshuar deri në këto momente të vrasjes, pra pa plekat, ai ka thënë se është gjendur përballë të shtënave dhe për vetë mbrojtje ka qelluar dhe duke lënë vdekur Pierin Xhuvanin si dhe Emilian Prengën. Gjithsesi mbetën për të konfirmuar nga policia shkencore, e cila pothuajse ka qëndruar gjatë gjithë pasdites duke bërë këshyrjen e vendit të ngjarjes. Ndërkohë, të paktën nga simpatizantë Partisë Demokratike ka pasur një denoncim, pra, një denoncim të mbritur në sallën operative të policisë së Elbasanit për shitblerje votash. Është pritur mbritja e policisë dhe më pas ata, pra simpatizantët e Partisë Demokratike, një pjesë e tyre, të cilët kanë qenë në furgonët që sapo janë marrë nga policia me karrotres në drejtim të drejtorisë së policisë së Elbasanit për të bërë këshyrja e nevojshme, ata janë gjendur përballë të shtënave, pra, është qelluar në drejtim të furgonëve të Partisë Demokratike dhe këtu ka nisur përplasja me armë. E qartë. Mirë, unë të falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë, për shkrimin e gjithë situatës, ku tashmë duket se është qetësi, siç përshkrove dhe ti. Automjetet e përfshira në këtë ngjarje janë marrë nga policia, janë çuar drejt drejtorisë policisë së Elbasanit. Ishim me Julian Kasapin, drejtë për drejtë nga Elbasani, zonjë e zotrinë.